Atëherë, Altin Sulçe drilon xhepollari, punon çdo ditë me ta, pi kafe shpesh me ta se e ke kolegë pa tjetër, gjithashtu edhe ne, po në aspektin profesional, kë zgjedh? Zgjedh pa dyshim Sulçen, sepse është veteran në gazetarinë sportive, kështu që po do të zgjedh edhe është një personazh, një gazetar nga i cili mund të mësosh. Jo, fakti që Adi Krasa ka gjithë jetën në televizion, nuk do të thotë që nuk ka gazetar të tjerë të rinë të mirë. Absolutisht që ka, por mendoj që është... Në këtë rast? Po, në këtë rast, mendoj që Sulçja është një gazetar që i ka dhënë më shumë, si sa Dridloni, për shkak të eksperiencës, paneleve sportive. Nëse në vënd të Dridloni do ishe ti përbalë Sulçes, kë do zgjidhe? Gjithmonë do zgjidhe vetë. Në këtë rast nuk do zgjidhe Sulçe? Jo. Pse? Sepse... Nuk hynë dhe për eksperienca? Jo, okej, hynë pa tjetër, për eksperiencën dhe zgjidhje Sulçen. Por, sigurisht nëse nuk e vlerëson ti veten, absolutisht nuk mund të presësht të vlerësojnë të tjerët. Kështu që zgjedh dhe jam cheerleaderi më i madh i vetes time.